kupton shumë mirë. Po, e E kupton shumë mirë. Bullizuesi, si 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 miri bullizuesi. Që të fus ti mos më fol më fare. Ti edhe mos miri më fol më bullizuesi. fare, mos Po, trego e, bullizimin po, ti e, më. Se ke humb çdo sens njerëzor. Ke humb çdo sens Po, njerëzor. ti- Po ikër. ti bullizuesi të vi i kësaj droni zgjohu mal, çfarë je tu bë? Ti bullizuesi i kësaj Zgjohu, shtëpisë. se je të Bullizuesi. Bashkë me Zgjohu Mirin. se s'po kupton asgjë. Bullizuesi i kësaj shtëpisë. Zgjohu se s'po kupton asgjë. Pritet të vi. Rri aty se do të vi. Rri aty se do të vi. Shko te shkallët edhe pritet të vi. Shko pritet të vi atje. E keni Të mësuar pritet të vi atje. Se ishte nga Je bullizues bashkë me Mirin. Po mirë në rregull. Jo, vazhdo, si jo, vazhdo ndaj ti. banorëve këtu. Lëpirsja. Po, vazhdo. po, edhe- vazhdo, edhe edhe ndaj trego njerëzve bullizimin. jashtë. Vazhdo, mos trego ti njerëzit jashtë, po. hajde. Ndaj njerëzve Ti- jashtë. Ti rri këtu mrena herë, kupto çfarë po bëhet Momentin këtu që mrena. komentoni pastaj. dron, Ikse e ke marrë për punë, keq, ke marrë je tu i punë, komentuar ke edhe marrë personat punë. jashtë keq. Tano mirë si je, çfarë bëre? Turp do të Se më ky ka marrë punë me mu. Turp do të më ardh. Turp do të më ardh. Je tu i komentuar edhe personat Mos jashtë më që kanë drejto më kontribuar me fare, krucat. mos më drejto më fare. Po të drejtona Fare, mos se më edhe ti drejto ke më personi. fare, mos më drejto më Të fare. drejtona se edhe ti e Fare, po flas komentove, me ta. edhe Me ti e ty s'po bullizove. flas fare. Mateo. Fare më me ty. Fare. Po ma, më fali se kam. Po pse është bullizues o burr?